Dhe në trupat e tyre, në xhepat e tyre janë gjetur shumë letra që kanë dërguar të afërmit nga familjet e tyre. A mund na i komentoni disa nga këto letra, cili është mesazhi që përcillet të këta ushtarë nga të afërmit e tyre që ndodhen në Serbi? Përpos masakrave dhe mizorive që ka shkakton kriminaliteti serb, kjo fuqi që u theqet nga kriminali botënor Slobodan Milošević, e që aq rënd po përjeton populli shqiptar, edhe që aq mirë po e kupton bota shovinizmin serb. Këtë shovinizm që ne shqiptarët me sheku e kemi përjetuar, po që të tjerët nuk e kanë besuar, pra ky shovinizm shprehet edhe përmes letrave, përmes mesazheve që të afërmit e ushtarëve po ja dërgojnë bijve të tyre. Thuajnë në çdo letër, nga bijtë e tyre, nga vëllezërit e tyre ushtarë, kërkohet që ata të vrasin sa më shumë shqiptar, përsisin bile që kemi këto shumë raste konkrete, po jashtëzakonisht të vrashta për botën e civilizum, kërkojnë që kokat e shqiptarve, kufomat e shqiptarve t'ja dërgojnë edhe atyre në mënyrë që edhe ata të shprehin atë ndjenjën e shovjene ndaj shqiptarve. Për shembull, këtu kemi një rast shumë konkret, shumë makabër, kisha thonë. Këtu një mjek. Po, a mund të e punë e të fjallë dhe nësërshmisht, po edhe të në përkëthejnë? Gjithë se si. Këtu një mjek, një humanist t'inëse, që e ka dhonë betimin e Hipokratit. Po, këtu shihet se ai nuk ka të bëj me Hipokratin, po ka të bëj me Hipokritin, do me thonë me të kundërt në nësajnë. Një i lejtojt me vla një ushtari, kërkon për tine, po e them kështu në gjuhën se vokrate, sa mu jash nesh do t'i kashëm. Obaves nuk ato lasësh do desu tu da jedan shqiptar s'kilesh. Da ga obesi guma në bushu, jer sad nema njërë në kostura. Në përpër, Ljudu? Vetëm edhe t'i shkatë të them. Gjithsesi, kur t'thejesh prej andej, të nësjelësh një shqiptar të vdekur, që të avarin për gush, sepse tash nuk ka mos skelete. Do më thonë, vetë porësia, vetë mesazhi të regon njaftë për armikun që e kemi për bavë, që nuk ka ndjenja asë njërzore, asë humane, por vetëm ndjeni ka shfarosin e një populli shqiptar. Gjithashtu një letër tjetër, e letrat e tjera ka mjaft, pra ka qindra letra që shprehet i njëjti mesazh, thuhet kështu, ta lexojmë në serbisht e pastaj do ta përkthejmë në shqip. Na i bit një zhelin vam puno mira, ali, ako mora mo dasgazi mo onë shaku jada o të shqiptara, do lasim tamo sa mojëm, mafijëm, isa sobëm, ponosimo, testere, motore, isekire, dërvarske, da osete kako dërvari obaraju korov snogu. Në Shqipe, prafërsisht të thashtu. Kërësore, jo vëroj qëtësi, poq. Por, nëse ka nevoj, të shkelim atë plisë shqiptarë, do të vim atje me mafijën time dhe me vetit do të marrim tesklica, sopata dhe matër sharë dhe ata vetë ta ndjenjë se si dërvarët e bëjnë punën e tyre në trupin e tyre. Do me thonë, kjo nuk ka koment. Vetë fakti se një gjë tjilë kërkohet ndaj një populli, kjo nuk do në koment. Ndërsa, për moralin e ushtarëve sërbë,
kemi mjaft argumente kështu materiale që dalin edhe nga letrat e tyne që flasin qartë për moralin në thojza të ushtarëve serb të cilët janë të detyruar me çdo kusht nga se mbrapa I presin ndënime drakonike e kemi raste kur edhe janë përshkatuar vetëm e vetëm se s'kan pranu Po mund të komentoni këtë letër që keni për shkakun? Gjithsesi Sreve, I pobe gobi, ali se ne I splati. Poste bi zaglavi jo zatvora I kozna koliko zatvora. Këto një ushtar I drejtohet të dashërës zvet, e cila është e merakosne e brëngosne për ushtarin, nga se është e vetëdijshme se po lufton për diçka absurde në një vend I cili kërkon lirinë. Ushtari I cili është detyruar me dhunë të vijë në këtë armatë pushtuese, ja kthen kështu të dashurës e vetë. E dashur, edhe kisha ikë, por nuk më paguhet. Masandej kisha mbetur në burg dhe kush e din kur kisha dalë. Ka këtu deserter, kurse për njenin e di se e ka ndynu 20 vjetë burgin. Ima ovde desertera, a za jednog znam kaznu mu lupili 20 godina. Pas e ne isplati, mislim ja za tobom osnivati porodicu. Prandaj nuk më paguhet, sepse mendoj që me ty ta formoj familjen dhe të jetoj I lumtur. Ky është fati I çdo pushtuesi dhe I çdo agresori. E në këto momente na kujtojnë vargjet e një këngë popullore kosovare që komandanti ushtrisë serbe në momente dëshpërimi nga humbjet shprehet Haj me det, vojnik të mi. Ky vajtim, ky pikëllim I ka plakosur edhe sot radhët e forcave serbe që luftojnë në Kosovë dhe po kryejnë krimet më makabre që ka përvuar ky shit. Koha dhe historia do t'i ndëshkoj dhe do të vërë vullën e kriminelle. Në të gjitha takimet që bëm në frontin e luftimeve, në vend strehimet e luftëtarëve të UÇK-s, në biseda me ta, vërejtëm një dukuri safisnike, aq edhe luftarake, në moralin e tyre të lartë dhe në besimin e palëkundur për fitoren e shpejt mbi agresorët.